Analisti Andi Bushati e cilësoi show të gjithë diskutimin e ambasadores amerikane Yuri Kim për para zgjedhjes së kreut të ri të SPAK për mundësinë e kapjes së drejtësisë. Bushati u shpreh se zgjedhja e kreut të ri të SPAK në hijen e ambasadës amerikane nuk është shembulli një drejtësie të pavarur, por një dështim i madh. Nëse Washingtoni, Dash, Lu, Kim kanë pasur për qëllim reformën në drejtësi të zgjidhin Dumanin, ja kanë arritur. Nëse kanë patur për qëllim të bëjnë një drejtësi të pavarur nga influenca e politikës apo ambasadave, ky është një dështim i madh. Fakti që ambasadorja Komguli dhe zgjodhi Dumanin dhe u detyrua të thotë që kemi një drejtësi që qenkëshe e manipulueshme, që KLP mund të trembet apo joshet, suksesi i Kim tregon se ne kemi një drejtësi në tutel, shumë më të mirë se ai ambasadores nuk mund të kishim, tha Bushati. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.